Do të flasim për arsimin konkretisht në komunën e Prishtinës, sfidat arsimit në komunën e Prishtinës dhe Mysafiri yni, siç e kemi paralajmëruar në fillim të këtij emisionit, është Jonuz Salihu, drejtori i drejtorisë së arsimit në komunën e Prishtinës. Mëngjesit zot Salihu, është kënaqësi që të bashkëbisedojmë përsëri bashkë. Ka kaluar një kohë bukur e gjatë kur jemi takuar së bashku në Mirë. Zot Salihu, ajo që sot të bien mend menjëherë kur flitet për arsimin është regjistrimi i nxënësve të shkollave të ulta të mesme, në shkollat e mesme, apo të thuhet kështu, mesme të larta. Si është duke vajtur si vjet ky proces? Konkursin e kemi hap nga hënia e kaluar, sot është dita e tretë e regjistrimit, vazhdon edhe me nesër. Është konkursi në webfaqen e komunës, janë kushtet e parashikuara. Ne kemi qenë në fazën e analizimit të rezultateve të testit të arritshmërisë. Kemi një ngritje të rezultatit në test të arritshmërisë, dikon afër 3%, nivel Prishtinë. Disa shkolla kemi shumë mirë, kemi plot shkolla që kanë arrit edhe mbi 90 pikë në test të arritshmërisë, dhe kjo është një nga kushtet për të marrë një vend të mirë në gjimnaze apo shkolla profesionale. Meqense e nis bisedën me regjistrim, unë shfrytëzoj rastin që t'i ftoj prindërit që të shkojnë në shkolla profesionale. Kemi programe shumë të mira dhe po bëjmë reformë për ta përshtatur profilin e këtyre shkollave me tregun e punës dhe për shumë fëmijë që e kryjnë në shkollën në 3 vjeçare. Klasën 10, 11, 12 do gjenden punë. Për shembull kemi hapësirë di profil të ri për punimin e drurit, në klamin pylltaria për punimin e drurit, dhe për ta 32 nxënës kemi siguruar vend të punës, rezultati i fabrikës ndërtohet dhe kemi marrëveshje me ta që do të punojë të gjithë. Po ashtu kemi shumë profile të mira në shkollën e mesme të agrobiznesit, e shkolla bujqësore Abdul Frashi, shumë të kërkuara në tregun e punës dhe ju bëj thirrje prindërve që mos të bëjnë presion vetëm gjimnaze, po të shkojnë në shkolla profesionale, sepse në këtë botën e civilizuar, në shtetet e BE-s, 70% të fëmijëve vazhdojnë në shkolla profesionale që bëjnë për tregun e punës. Kështu që në to 3 ditë kam pasur presion të madh për gjimnazë, domethënë Sami Frasherin dhe Gjevdet Dodën, por edhe në gjimnazin matematikor dhe gjimnazin filologjik. Po ashtu edhe Ahmet Gashi, që është gjimnazi i shkencave shoqërore, do të thotë t'i orientojmë fëmijët edhe në tregun e punës, në shkolla profesionale, sepse na pret një reformë e thellë dhe një sigurim i vendeve të punës për këta fëmijë që e kryejnë këtë shkollë. Pastaj edhe kriteriumi dhe nami që ju del shkollave bën edhe tërheqjen e nxënësve në ato drejtime, besoj. Por të kthehemi pak kësaj çështje të regjistrimit, ju e përmendët testin kombëtar, edhe si vjet është përfolur shumë që ka pasur kopjime. Dhe këtu tashmë ndoshta edhe lindin probleme sa i përket regjistrimeve, sepse nuk kemi një rezultat real të nxënësve, kemi thjesht numra, shifra, të cilët pastaj edhe synojnë, kanë të drejtë synojnë në shkollat më të mira. Në testin e arritshmërisë s'kemi pas shumë dukuri të keqpërdorimit, vlerësimit. Ma shumë tentimet i kemi testin e maturës, dhe si vjet për shembull ka qenë kriteri më jashtë dhe kemi largu disa nxënës dhe kemi humbi mundësinë për një vit me qenë test maturës. Se testi maturës si duhet është në fokus të fëmijëve, prindërve, kështu me radhë, dhe tentohet gjithmonë më keq përdorur. Për fat keq te na sistemi arsimor është kryer baza të tilla që mendohet që më shumë ja vlen me kopjuar sa me u vlerësu si duhet. Megjithatë do ta ndrojmë metodën, si vet ka qenë në lëvizje, është ndruar, është bërë me regione, po meqense jemi në testi i arritshmërisë, ne po analizojmë rezultatet nga arsimi vitin e kaluar dhe shkollat i kemi obliguar që të marrin rezultatet e këtij viti dhe vitit të kaluar, të analizojnë sipas lëndëve dhe ta shikojnë sa përputhet arritshmëria në çdo landë mësimore me vlerësimin subjektiv të arsimtarëve. Zakonisht në disa shkolla që janë shkolla të mira, pothuajse kemi aty arritshmërinë e njëjtë me ata që kanë vlerësuar, me profesorët që i kanë mbyll notat, dhe testi i arritshmërisë ka treguar pothuajse të njëjtën rezultat. Ka aty këtu ndonjë kthim për shembull, por megjithatë askush s'ka mund të arrijë 92 pikë për shembull, 93 pikë që po është maksimumi në test, sepse 100 pikë është maksimum. Arritshmëria është diku 92, 93 të disa fëmijë, ata me të vërtetë kanë gjitha 5 dhe janë dalluar. Do të thotë pash për shembull që kemi në shkollën Zenen Lajdini që nuk kemi pas përpara nxënës me 92 pikë, Dardania ka qenë pas në shkollë, ka pasur rezultate të mira, pash ngrit rezultateve në disa shkolla që janë vlerësuar si jo shumë të mira, por si vetë kemi një ngritje cilësore për një 3% që për neve nuk është pak, sepse nëse kjo ngritje shkon kështu në mënyrë progresive, do të arrijmë të rezultate shumë mirë. Për shembull, kemi ngritje shumë të mirë në gjuhën angleze, pejtë ka shkuar 84%, arritshmëria, kjo është arritshmëri shumë e lartë.
Kemi në matematikë e kemi aty, dikun një 0% kemi një rënje, po kemi rritet madhë rezultate në gjeografi, në fizikë e kështu me radhë. Do të thotë në përgjithësi testi analizat po shkojnë mirë dhe po më mërmenja që si vjetë është në rezultat pak më i mirë se so vitet e kaluara dhe po shkojmë të ngritit rezultat. Mendoni se kriteriumet e shkollave janë përmirësuar në kuptimin e mësimdhënies për shkak se kemi një rezultat të tillë ngritjes? Po, ne tash po ballafaqohemi me sfidën e zbatimit të kurrikulës së re. Kemi shumë sfida me kurrikulën e re dhe gjithë arsimtarët ende s'kemi arrit me i trajnu. Procesi i trajnimit është proces kontinual e vazhdimisht, sepse kurrikula asnjëherë s'përfundon trajnimin për te dhe mënyra se si realizohet kurrikuli i ri. Kemi probleme sepse kemi shkolla që provojnë dy ndrime dhe ju dini që nëse nuk krijohen kushtet që të punojmë një ndrim, që mësimi fillon ora 8, përfundojnë ora 4, ne nuk kemi premisa ta realizojmë kurrikulin e ri. Kështu që tash në disa shkolla të Prishtinës, për shembull, kemi rezultate të mira, por megjithatë kemi kurrikul të ri dhe aty ku punohen dy ndrime. Dhe kjo neve na i vështirëson pak zbatueshmërinë e kësaj kurrikuli, sepse pritjet janë të mëdha dhe pashtu objektivat dhe misioni, vizioni për të realizuar këtë kurrikul nuk është i lehtë. Sa duhet të jetë një ndrim nëse shkolla kemi një ndrim? Nëse shkolla kemi një ndrim, do të jetë orari patjetër deri në ora 4 me një pauzë dreke për një ore. A ke fjalën nga si vjet? Jo, si vjet nuk kemi mundësi. Si vjet do të ndërtojmë shkolla 3-ja në mënyrë që sepse kaluar për shembull shkolla e Minduraku ku fëmijët e mi kanë vijuar në ora 2 po thuaj se shkolla ka qenë zbrazët. Për fat keq një pjesë që parashitet me kurrikul aktivitete. Ka pasur shumë vështirësi të arsimtarët që ta pranojnë. E di. Po, në vërtet ta them të drejtën, ka pasur edhe presion tek prindrit. Po, që të nënshkruajnë peticion që fëmijët e tyre të mos qëndrojnë më gjatë se a di pse ndodh kjo? Për fat keq gjitha kornizat kurrikulare të ne janë ndërtuar në atë mënyrë që kryesisht janë marrë nga jashtë dhe për fat keq nuk janë kyç prindërit dhe mësimdhënësit që janë agent kryesorë ndryshimeve. Kurrikula e re, nëse nuk përqafohet nga një mësues që është mesatar, nuk flas për mësues tjera, por nga mësuesi mesatar, atë rezultati për zbatimin e saj do të jetë i vështirë. Dhe për fat keq edhe për kurrikulën e re kjo ka ndodhur. Arsimtarët nuk janë ftuar shumë, nuk janë konsultuar shumë, partneriteti me komunitetin po ashtu ka qenë i dopt, prindërit nuk janë kyç shumë dhe prandaj kemi bos ka rezistenca, për shembull që mos realizohet kurrikula e re. Kjo është një vërejtje për mashtin sidomos edhe për ata që i bojnë politikat në arsim, që të kemi kujdes që risit do të përgatiten mirë, sepse risit dhe ndryshimet në arsim nuk përqafohen lehtë. Kjo ndodh në gjithë botën. Ato do të bëjnë shkallë, duke përgatitur ambientin, duke përgatitur pasportin ndërtesën, infrastrukturën, kabinetet, mbi të gjitha duke përgatitur njeriu që jep mësim, arsimtarin që jep mësim. Do thotë ndryshimi fillon nga arsimtari. Nëse ai nuk e ka bërë prond vetën kurrikulin e ri, nëse për shembull ai mendon se ka diçka që nuk shkon, atë normalisht ai dihet nuk është gjendje me transmetuar te fëmijët dhe pasojat i bartin fëmijët dhe i bartin të gjithë. Mirë, zot Salihu, çfarë po bëjmë në këtë drejtim ne? Çta ngrisim cilësinë e arsimit në Kosovë, në kuptimin e ngritjen e nivelit profesional të mësimdhënësve. Kuptohet që bota po ecën përpara, teknologjia po ecën përpara, mënyrat, format e mësimdhënies po ndryshojnë dita ditës, shkencë vetë kjo. Çfarë po bëjmë ne që të lëvizim para? Premtimet janë që Komunën e Prishtinës konkretisht, unë besoj që ju duhet ta keni këtë të drejtë. Patjetër. Së me ardhen time në krye drejtorisë së arsimit të Komunës së Prishtinës, unë kam thellu bashkëpunimin me Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, sepse ata i bëjnë politikat. Për shembull, ne nuk mundemi me ndiku në ndryshimin e rrjetit të shkollave. Rrjeti i shkollave është kompetencë ekskluzive e Ministrisë së Arsimit dhe rrjeti i shkollave nevojitet ndryshohet urgjentisht për shkak të arsimit profesional, sepse numri i fëmijëve që shkojnë në arsim profesional në vend që të rritet e na është ul. Dhe tash ka shënë 50%, para lufte kemi pas 0%, po bëjmë përpjekje shumë të mëdha që me profile dhe lëmenj atraktiv të nxisim fëmijët që të vinë në arsim profesional. Në Zvicër kjo përfshirje 70% favor të arsim profesional, që arsim profesional më të mirë në botë ka Zvicra, por edhe shtetet tjera të BE, Gjermania kështu me radhë. Normalisht që modeli i Zvicrës, modeli dual, e kemi përqafuar edhe ne, do të jetë vështirë me zbatu për shkak të ekonomisë dopt, por megjithatë bëjmë përpjekje që çdo fabrikë e re që hapet në Kosovë, po ashtu kemi një qendër karriere që i zhvillojnë politikat me produkte, me këta produsit privat. Ndyshe ta kemi të qartë çka po hapet, çka po ndodh në Kosovë, që ne t'i ofrojmë menjëherë ekspertizën tonë, gjithsesi të ofrojmë fëmijë që janë përgatitur për atë lamit punës. Dhe rezultate mira kemi në bujqësi, rezultate mira kemi në problemet të ushqimit, rezultate mira kemi në veterinari, rezultate mira kemi në mjekësi, kemi shumë nxënës mirë dhe të përgatitur mirë. Kemi probleme në profilet teknike, si vetë kemi një investim shumë të madh në shkollën Gjingazulli. Asociacioni Informatikës i Austrisë po na jep një donacion të madh, 1,5 milion euro.
do ta bëjmë atë shkollë, besojmë atë mirë në Ballkan, do ta përgatisim për tregun e punës, do të ketë një asistencë minimum 15 vjeçare ta përcjellin austriakët këtë punë kuadrat, si dalin, si përgatiten, do të internojmë pashtu në pagat arsimtarëve në këtë rast dhe shkallë me gjitha shkollat profesionale që kemi 8 Prishtinë po punojmë që çdo një prej tyre ta ketë një statut ngjajshëm sikurse që ka Tarzin Gazulli, po punojmë me shkollën Trimtarisë edhe me shkollën agrobiznesit veç janë punë shumë mirë, po punojmë Shtiven Gjeqovin e kemi në mbikëqyrjen e agjencionit për arsim dhe arsim profesional, që është një mekanizëm shumë i rëndësishëm, po ashtu atje po ashtu përgatisen fëmijët për zanate, shkollat zanateve. Do thotë ne kemi përzik pak këtë punën e zanateve dhe shkollës mesme profesionale teknike klasike si ka qenë përpara. Do thotë ne jemi që shkollat e zanateve, zejet që neve na dohen për tregun e Kosovës, ata fëmijët përgatiten më një herë për tregun e punës dhe mos futen provën maturës. Askund bëhet agjistratori, për shembull, nuk futen provën maturë. Çka i vjen maturë atij? Për shembull, ai nëse ka ambicje me studiu, ai kalon në rangun tjetër, shkallën tjetër profesionit edhe studion. Por vetëm te ne për shembull i fusim ata në provën maturë, ata janë përgatitur mirë, na del rezultati dobët e mandej themi që rezultatet janë të këqija. Do të thotë rrjetin e shkollave në bashkëpunim me ministrinë do ta ndryshojmë. Për gjimnazën, ne kemi gjimnaze shumë të mira, do ta pranojmë. Për shembull, si vetë kemi marrë gjitha shpërblimet e mundshme edhe në zonën tonë kanë fituar bursë nga shkolla Sami Frashëri. Për shembull, Universitetin e Primorskës Kranjit edhe po ashtu janë ranguar një prej nxënësve tonë ka fituar vërtet është regjistruar në Universitetin më të njohur të matematikës Kalifornia. Desha ndalën pak. Zoti Salihu, a mund ta bëjmë një rrjet të tillë, një organizim të tillë që kur kemi nxënës të mirë, ata të shtyjmë përpara? Absolutisht. Që t'ju ndihmojmë edhe në aspektin e regjistrimit të tyre në fakultetet të mira në Evropë, sepse donacionet po vijnë, ka interesim edhe nga vendet e Bashkimit Evropian që të marrin student, pse jo të ndihmojnë këtë aspekt, por që atyre t'ju ndihmojnë, sepse edhe kjo kërkon një proces. Ne kemi zonë shumë të mirë dhe ata mujmë i shty edhe duke i dhënë një klasë 2 përpara. Këtë ta bëjmë me shkollën mesme të ulët, me shkollën mesme të lartë. Për shembull, ai fëmijë që ka gjitha pesa, që është tepër i mirë, që tregon prirje dhe aftësi të veçanta, që është nxënës talent, i cili praktikisht hyn në radhën e nxënësve me koeficient inteligjencë mbi 120. Nuk kemi nevojë me majt ato në 3 vjet me shkollë shkolla mesme, ta kemi për 2. Pse jo? Ne kemi nxënës të tillë, përmend atë një nxënës që veç ka fituar regjistrimin në Universitetin e Kalifornisë, top universiteti më i mirë për matematikë në botë, dhe në çdo gjimnaz kemi nxënës të tillë. Dhe unë i kam thënë edhe drejtorëve të shkollave, edhe këshillave të arsimtarëve që marrin mendime të tilla që ata nxënës të shtyjnë, pse jo? Ti identifikojnë dhe të shtyjnë. Në sistemin tonë arsimor, për shkak të problemeve që i kemi, më shumë tipsojnë 2 kategori fëmijëve. Kategoria me nevoja të veçanta dhe kategoria me aftësi dhe prirje të veçanta, që quhen nxënës talent. Këto kategori më shumë tipsojnë. Do të thotë më shumë jem të dhënën mbas nxënësve që eventualisht kanë një dopt ose 2 dopt që më përmirësuar kështu me radhë, kurse po janë shkallojmë këto kategori. Këto kategori kanë pas prioritet absolut. Ne vetë që kemi identifikuar për shkak nxënës me nevoja të veçanta, po identifikojmë nxënës me prirje dhe aftësi të veçanta, kemi një 500 në Prishtinë dhe po punojmë me ta pse jo edhe individualisht. Na intereson rezultatet e tyre në studime, sepse ato paraqesin atë inputin kryesor çfarë është sistemi arsimor. Ne ende kemi më bërë shumë përgjithësi në arsim dhe cilësia është proces i vazhdueshëm, asnjëherë nuk mbaron, por ngritje ka cilësisë jo shumë shkallë, përmenda 3%, por zakonisht ngritjen e arsimit shkojnë ngadalë. Kurse rënja është e shpejtë nëse nuk punojmë. Për këtyre dhe pak regjistrimit pak më vonë, po mbetemi ende tek sistemi. Ju tha që kurrikulat e vendos Ministria e Arsimit, një sistem të arsimit unik Kosovë, por çfarë mund të ndryshojmë në aspektin e ndryshimit të mësimdhënies, në kuptimin e sigur kam përshtypjen që shumë literaturë po japim tek fëmijët tanë, njohuri të përgjithshme, cili lumë është më i njohur në Senegal, çështje tjera që unë besoj që nuk jam ekspert në këtë fushë, por që kam përshtypjen që nga njëherë më mirë është ti njohim mirë lumen Kosovë se sa. Keni plotësisht drejt, ne kemi ngarkesa të mëdha në mësimdhënie, sidomos në atë që quhet niveli 1, 5. Ne ngarkojmë shumë me tonë me detyra dhe me rezultate shumë
të rira, do të thotë, për një pesë, për shumë kemi matematikë shumë komplikuar, fillojmë shpejt me ekuacione matematikore, që nuk e ka Finlanda, ose nuk e ka Singapuri, që kanë arritë shumë, do të nuk agrojnë fare me detyra, me një farë mënyrë me kurrikullin e re tash parashivit edhe aty që t'i lehtësojmë nxënës, edhe të kemi nota përshkruese, do kemi nota përshkruese me kurrikull të re, edhe pse janë nota obligative, ato në vërtet nuk e godisin nxënës sikur tash, sepse për shembull po ta japim në një 4 të klasa e parë, ne atë shumë i demotivojmë ata fëmijë, so që e kemi vështirë mandej mësuesja me punu me ta. Është kriju një sistem i tillë. Ngarkesa sistemi ka. Ne kemi trashëguar një sistem kryesisht me bazë socialiste. Do thotë ka qenë sistemi i Jugosllavisë, edhe pse ka pasur rezultate në atë sistem, por megjithatë ai sistem është trashëguar. Edhe kurrikula që kemi pasur më parë ka qenë rumune, edhe pse e harmonizuar me Bashkimin Evropian. Tani kemi kurrikul finlandeze, po ajo s'po na bën mirë, për arsye se Finlanda është shumë larg në arsim dhe është thjesht zbatohet tash. Kjo bardhja e kurrikulave nga jashtë nuk i ka bërë mirë Kosovës, sepse faktori vendor s'ka qenë i kyçur substancialisht për me ndru qasjen. Më mërmenja që kurrikula do të korrigjohet, sepse çdo kurrikul që zbatohet korrigjohet, dhe theksi fokus do të jetë bashkëtet që thatë ju me lehtësu fëmin që me mësu gjërat që i hynë jetë në përdorim, dhe theksi po ashtu është me pajisjen e kabineteve, laboratoreve, që çdo gjë që ka mësohet të preket, ka filluar gjitha shkolla, të shihet, për shembull në shkollat mesme, në drejtimin e agrobiznes, ai ka me shku në fermë, e kemi fermën atje që punohet në të, në zonë punojnë punë praktike, kemi pemishten me moll, pemë tjera që në zonë se shohin, i kemi reçelet dhe gjemet që i prodhojnë vetë, kemi ushqime që paradisin vetë, ma mirë se çdo restorant tjetër, ju mund t'ju ofroj për shembull në Drejt ose një darë në shkollën e bujqësisë, agrobiznesit ajo është një hotel me 5 yje. Fëmijët me shumë vullnet përgatisin dhe ju e dini që për kulinari për shembull ka shumë vende dhe ata fëmijë këtë punësohen. Do thotë këtë puna është e praktikës, e lidhjes teorisë me praktikën, kryesisht mësimit e na për fat keq zhvillohet në baza teorike, nganjëherë ngarkohet shumë. Mos të harrojmë një minus të madh që sistemi jo arsimor, ka tekste jo të mira shkollore, mungojnë gjysma tekste shkollore, se kemi asnjë tekst shkollor për shkolla profesionale, ku praktikisht i ndjekin mësimet 50% fëmijëve. Dhe kjo e ka rënduar sistemin. Nuk po flasim shumë për nivelin e objekteve shkollore, kam përshtypjen që në nivelin e ulët të mesëm deri diku jemi në rregull, më shumë më mirë në periferi se sa brenda në qytet. Aty këtu kemi shkolla shumë ngarkuara. Në qytet jemi keq për fat keq, për arsye se kurrikula e thash nuk na lejon që shkollat zhvillojnë punimin me 2 ndrime. Ne jemi shumë keq në Dardani, jemi keq në Xhamali Mustafi, jemi keq më shumë në Ismail Qemali, kemi 2800 fëmijë. Do ta ndërtojmë një shkollë në mat shumë moderne, ta shkarkojmë shkollën në Ismail Qemali dhe shkollën Pavarësia, shtyvoj ato me ndrim. Kemi shumë donacione nga Bashkimi Evropian, për fat keq nganjëherë nuk po jemi gjendje të shfrytëzojmë për arsye se kemi problem serioz me parcela në Prishtinë, me sigurimin e parcelave. Ju dini që shkolla ka standarde, nuk mund ta vendosim një shkollë për shembull me 20 hektarë vend, por do të 1 hektar vend, sepse do të edhe fusha sportive, do të ketë infrastruktura që shoqëron shkollën, dhe jemi në biseda dhe jemi në vlog të madh sigurimit të investimeve dhe për këtë mandat timin minimum do të arrisim përfshirjen në arsim qerë dhe kopshte për 10%, do të atifishojmë, kurse minimum do të kemi 5 shkolla të reja, të cilat do të kanë hapësirë për 5.000 deri në 8.000 metra katror, shkolla super moderne. Pyetjet që kanë ardhur para se kur e paralajmëruam këtë bisedë me ju, zoti Salihu, ishin kryesisht kishin të bëjnë me regjistrimin e fëmijëve në shkollat e mesme, që nuk janë banor në fakt, po që janë me qira në Prishtinë. Ka raste të tilla, unë e di që ka dhe manipulime, por si mund të identifikohen këto raste? Keni bërë apo prioritet thjesht e keni Prishtinën? Vitin këtë vetë që sa po e mbëllëm, edhe po e mbëllëm të 2 ditë, ne kemi pas në lista të regjistruar, po flas për shkollën nivelin 1 dhe nivelin 2, shkollën fillore të mesme Tolt, 222 fëmijë me thashë të quajtura dokumentet noterit, që kanë shku kanë bë, kanë kontrata me noterin, se janë me qira afër, jemi në procesin e identifikimit jo thjesht që na kanë penguar shumë, por e kanë uzurpu hapësirën e dikujt që ka shkollën afër, sepse Prishtina punon me zone dhe tash zonimi është në fuqi, është shumë keq për shembull nëse një fëmijë për shembull vjen nga Kalabria dhe ta zën vendin e fëmijës tonë që jetë afër shkollës, do me pas vende garantuar se kemi të bëjmë me shkollë të obligueshme. Si vjet jemi të kujdesshëm, po kërkojmë dokumente shtesë, mos më ndodh ky proces. Dhe po bëj apel te prindët që mos të ngarejnë për shembull te Ismail Qemali, e kanë afër Ilirin, unë po ju them që Iliria nuk mbetet kurrë mbrapa Ismail Qemalit,
si duke disa shkolla në fokus të prindve dhe kanë menduar që vetëm ato shkolla punohet mirë. Në fakt pas rezultateve kanë dalë që diku aty këtu janë parapërsisht njëjta. Parapërsisht njëjta. Bile në shkollat që ka pak fëmijë, po i përmendin disa, për shembull Peter Bogdan, që e kemi këtu afër, punohet jashtëzakonisht mirë, janë 700 nxënës, ka kurse shumë të mira. Nuk di pse ai që është në atë zonë vrapon dhe çon nxënësin në model, se dhe modeli është afër, ose për shembull shkollën e Gjelbërt, e nuk e çon Nazim Gafur, sepse Nazim Gafur po ashtu punohet shumë mirë. Do thotë ekziston një fakt percepcion negativ i prindve, se vetëm në atë shkollë punohet, ose vetëm model punohet, në shkollën e Gjelbërës punohet, ose ndërtesa për shembull është e vjetër dhe nuk punohet. Në ndërtesën më të vjetër gati kemi Sami Frash, po aty punohet më së miri. Ose kemi ndërtesën e vjetër ish normal në Gjin Gazulli, po aty punohet shumë mirë dhe është shkollë me traditë. Do thotë ne kemi shkolla me traditë punës dhe i ftoj një herë prindët që mos bëjnë presion shumë në disa shkolla, zemos shkollën model, shkollën e Gjelbërt, shkollën Ismail Qemali, Dardania, Xhemali Mustafa, kështu me radhë ku fokusimi është më i madh dhe ku mandej nuk mund të regjistrojmë, sepse na fundit jemi të obliguar me legj që asnjë fëmijë mos mbetet nivelin 1, 5 edhe 6, 9 jashtë bankave shkollore. Kemi të bëjmë me arsim të detyruar, çdo fëmijë do të regjistrohet. Zoti Salihu, faleminderit shumë që ishit pjesë e programit Mëngjesit. Kaq kishim kohë, unë besoj që do të kemi raste tjera që të bisedojmë. Arsimi është një prekupim gjithkombëtar, besoj edhe do duhet jetë. Nuk e di nëse më lejohet ta them këtë, por unë sigur kam besimin se ju do të angazhoheni shumë për mirësimin e kushteve në gjitha këto që folëm, jo vetëm të objekteve shkollore, por edhe të sistemit, sepse edhe komuna mund të ketë, ka fleksibilitet, duhet të ketë fleksibilitet që të organizojë diçka, që fëmijët tanë nesër të jenë pse jo më të mirë se ne. Faleminderit shumë për ftesën, ne po bëjmë përpjekje të detyrim me punu, në atë ditë jemi duke punu me kriju kushte më të mira për fëmijët, që fëmijët i kemi shumë të mirë, janë fëmijë fantastikë dhe gjitha fajt për mos arritjet e tyre në arsimi kemi ne. Faleminderit shumë edhe një herë zoti Salihu. Biseduam me Jonuz Salihun, drejtori i drejtorisë arsimit në komunën e Prishtinës, lidhur me sfidat e arsimit në komunën e Prishtinës. Folëm për regjistrimet, folëm për kushtet, folëm për mundësitë që komuna i ka që ndryshojë diçka sa i përket mësimdhënies, sistemit mësimdhënies, të kalojmë nga ajo që kemi pasur më herët më shumë praktik se sa thjesht ligjërat të thatë. Kthehemi pas marketingut.